Qafiri nesër sfida e parë ndaj AEL Limassol. Si po përjetohet ky ballafaqim në kampin shkodran? Kemi pas një udhtim të mirë, ndoshta në orët e vonë natës, pak lodhje, por kanë pushu djemtë dhe sot tash kemi ditën e stërvitjes. Mendoj që skuadra është e përgatitur. Grupi është i plot, përveç mungesës Dasilës, të tjerët janë gjithë gatshëm për ta njëjën Brdariç. Mendoj që do të jetë një ndeshje që nuk duhet ndërvlerësu absolutisht, është një kundërshtar i fortë, me buxhete më të mëdha se ne, por ne ecim gjithmonë me idenë që të arrijmë një rezultat pozitiv që këto ose një barazim do të ishte më së mirë, në mënyrë që ta lehtësohet puna pastaj në Shkodër. Nga çfarë shikohet në bisedat mes skuadrës dhe drejtuesve, ka një optimizëm për ta kaluar me sukses të turp. Vazhdimisht ne jemi optimist, mundemi të qenë sa më shumë pozitiv, por duhet të theksu se nuk kemi të bëjmë më me një skuadër ndoshta si e kaluara, pavarësisht se ajo ishte e fortë, tash kemi të bëjmë një skuadër që ka pothuajse 3 fish buxheti dhe vazhdim më të madh. Dhe sigurisht është një skuadër e cila ka një eksperiencë të madhe në Europa Qualification. Besoj se me qenë se grupi është i mirë dhe me qenë se është bëjt përgatitja duhur, skemat e trajnerit do të jenë ndoshta për të përgjigjur sfidës në mënyrën më të mirë. Për këtë arsye jemi edhe pozitiv sepse edhe vetveti lojtarët janë në momente shumë pozitive, edhe tek pjesa e performancës tyre, kështu që shpresojmë që të arrijmë një rezultat mirë nesër dhe të luftojmë. Megjithëse këto temperaturë është pak ngrohtë, ka pak lagështinë, ndoshta nuk jemi me të njëjtat kushte në Shkodër, por besoj se do përshtatim me stërvitjen e sotme, do krijojmë një përshtatje. U fol shumë për orarin e ndeshjes, por gjithsesi ora 20 me orën lokale dhe 19 me orën e Shqipërisë është okay për vllaznin. Kjo besoj është më mirë, sepse në orarin e parë, me thënë drejtën, kishin pak edhe ne ato pengesat tona, sepse këtu bëhet fjalë për një klimë të lehtë dhe të nxehtë gjithashtu. Mendoj që është një orar më i përshtatshëm për ne, por tash si për ne si për ato, njëjtat kushte do jenë. Kështu që mendoj që jemi në orarin optimal. Prezenca e tifozëve aty më duket është e lartë, ka diku 75% të stadiumit që do të mbushet. Edhe kjo do të jenë vetveti, nuk po quajmë presion, po gjithsesi do të jetë motivuese për skuadrën këtu, por ne duhet të tregojmë që jemi profesionista dhe nuk duhet ndikohemi nga kjo. Në opinion AEL është favorit për kalimin e turit. A është një avantazh për vllaznin që në farë mënyrë e ndërmjetësojnë? Kjo mund të jetë një pikë, normalisht si gjithë opinioni dhe teknicentët e shpallin një skuadër favorite, por kjo nuk duhet na bëjë ne që të pengohemi apo që të kalojmë në inferioritet, por të losim si të barabartë në mënyrë që të arrijmë një rezultat aty ku ne dëshirojmë. I kënaqur edhe me barazimin sot në Çipër? Sigurisht, dhe barazimi është, mendoj që është i mirë, sepse në fushën tonë ne kemi treguar që jemi të fortë, kemi treguar që kthejmë edhe rezultate siç ishte në ndeshjen e kaluar. Barazimi do të ishte i mirë, fitoria 1-0 do të ishte mendoj optimale, por edhe një rezultat ndryshe ndoshta me një gol diferencë besoj se nuk do të duhet të na demotivojnë, por përkundazi duhet të motivojnë dhe duhet ta kthejmë Shkodër gjithsesi në mënyrë që në fund të arrijmë kualifikimin. Me skuadrën ka notuar edhe një grup tifozësh pas penaltive të vllaznisë. Do të jetë një plus kjo edhe për skuadrën. Do të ndihet edhe atmosfera. Unë duhet i falenderoj shumë ata që kanë bërë përpjekje maksimale për ta mbështetur skuadrën e këtu. Nuk ka qenë lehtë sepse siç dihet rregullat e UEFA-s nuk lejojnë udhtimin e tifozëve. Jemi mundu këto dashamirës që kanë qenë gatshëm ardhë ose më mirë thënë që kanë pasur mundësi për marrë këtu, ti përfshin tek pjesa e kompletë e skuadrës në mënyrë që atje të mbështesin shumë dhe të njihet që jemi gjithë ne pranë skuadrës dhe ata duhet të jenë ngrohtë për këtë gjë. Me që jemi tek tifozët, besimi i tyre është për kualifikim, gjë që në një farë mënyrë me humor edhe flitej duke folur dhe duke projektuar për turin e tretë në Azerbajxhan apo në Izrael, duke llogaritur edhe planet për udhtimin.
Tash gjithë jena të emocionu për këtë gjë dhe entuziazmum njëkohësisht, sepse do të kishte qenë fantastike sikur të kapim fazën e tretë, do të kishte qenë për mua një historike, mendoj se është, sepse Vllaznia me sa kam informacion nuk ka kalu fazën e dytë asnjëherë. Dhe njëkohësisht do të kishte qenë shumë motivuese për gjithë aspektet, jo vetëm për aspektin teknik, por gjithashtu edhe për financiar të Vllaznisë. Do të ishte me interesi parashikje me gola në Xhaferi. Nuk jam shumë i mirë në këtë pjesë. Unë gjithmonë mundohem me kam tokë dhe nuk duhet bëj parashikim, por gjithsesi çdo rezultatit nuk duhet i tremëna, sepse unë mendoj se në Shkodër ne jemi të fortë, kemi mbështetje një tifozëri shumë të zjarrt dhe ne ishën e kaluar kemi treguar që jemi të gatshëm me përmys rezultate dhe nuk kemi frikë asnjë skuadër të cilat vjen e lunë Shkodër. Suksese Xhaferi.